Mirëmbrëma të nderuar shikues të Radio Televizionit 21. Mirë se erdhët në emisionin Klik. Pas të rezultatit të dobët që mori LDK-ja në zgjedhjet e 14 shkurtit dhe që çojnë dorëheqjen e kryetarit Isa Mustafa nga dhe të kryesisë së LDK-s, për të diskutuar për zhvillimet në këtë parti, në studio kam të ftuar antarin e Këshillit të Përgjithshëm të LDK-s, Naser Rugova. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se vijë. Po ashtu ftuar është analisti politik Nejmeddin Spahiu. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Ndërsa në lidhje të drejtë për drejtë kemi po ashtu antarën e Këshillit të Përgjithshëm të LDK-s, zonjën Melihate Tërmkolli. Zonja Tërmkolli, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se vijë. Përpara se të fillojmë këtë bashkëbisedim, do doja që të ndjekim një deklaratë të zyrtarit të LDK-s Arban Abrashi, dhënë pas mbledhjes së kryesisë së LDK-s sot pasdite. Ta ndjekim. Sot kryetari në dorëheqje ka ftuar mbledhjen e kryesisë rreth përgatitjeve të kuvendit zgjedhor për kryetarin e rritë të LDK-s. Është orientuar në datë e cila është diskutuese si datë orientuese duke marrë parasysh edhe zhvillimet tjera në vend, është diku data e 14 marsit kur parashihet të bëhet kuvendi zgjedhor për kryetarin e ri, sekretarin e re të LDK-s. Gjithashtu është diskutuar edhe për trupat tjera të cilat e përcjellin mbarvajtjen e këtij kuvendi, sikurse komisioni zgjedhor, kryesia e punës, komisioni kandidues, proces mbajtja të kështu me radhë. Prandaj ne si kryesi tani kemi filluar përgatitjet për mbarvajtjen sa më të mirë të kuvendit të cilin synojmë të mbajmë me 14 mars të këtij viti. A keni diskutuar ndonjë emër i cili mund të jetë në gol për kryetarin e ditës? Jo, kjo më shumë ka qenë e natyrës këmbledhje, ka qenë e natyrës teknike, do më thonë caktimi datës mi pasi janë orientimet, sepse ne do të kemi ditë me vjem edhe një takim me kryetar të degve, do të shojmë edhe vullnete me kryetarve degve, sepse edhe delegatet e kuvendit zgjedhor burojnë nga degve, do të shojmë edhe orientimin e tyre, por ato që ka vrejtë, më që një datë e 14 shkurtit është mëse e le themi e përshtatshme, pasi që falni, e marsit, pasi që java e parë ka të bëjë edhe me epopen, edhe ka angazhime tjera edhe zyrtarëve të LDK-s, prandaj kjo datë 14 që është më e përshtatshme, do të shohim edhe vullnetin e kryetarëve DEK dhe pastaj të bëjmë ftesën për gjithë antarët e kuvendit për 14. Komision sa i përket verifikimit kandidatura, apo është deponuar vetë kandidatura? Jo, ende nuk kemi mbri në atë pikë. Ato që ka po bëjmë tash është me kryetar DEK-ve të shohim numrin e delegatëve, të shohim delegat e kuvendit, nëse ndonjëherë për tyre ka aderu ose ka marrë pjesë në aktivitet të ndonjë partie tjetër. Domethënë këtu është ideja fillimisht përgatitje teknike. Besoj që kandidaturat do të shpalosen, ato që keni pa, disa janë bërë publike, po besoj edhe ditën kur mbahet kuvendi zgjedhor do të shpalosen edhe kandidatura tjera, domethënë. E di që ka pas shumë polemika rreth kësaj, kryetari Mustafa ka ofru dorëheqjen edhe normal që është pranu sepse ka qenë parevokush, ma do të deponoj edhe me shkrim edhe me një fjallë rasti me siguri në kuvendin zgjedhor. Kryesia është pak a shumë teknikisht ne kemi e thënë që jemi edhe në dorëheqje, por Këshilli për gjithë shumë është ajtë që ka caktu këtë kryesi, pra ndaj derin kuvend të ashëm, ne mbesim këto funksione dhe ushtrojmë detyrat në organizimin e kësaj e kuvendit, pastaj po sa fillon kuvendi, realisht kryesia punës kuvendit i merë përsi për gjitha detyra, deri në zgjedhjen e kryetarit të ri të LDK-s. Pastaj edhe formohen edhe organet tjera, edhe këshilli i ri, edhe kryesia e ri. Rikthehemi në studio, nëse zonja Tërmkolli është duke me dëgjuar, dëshiroj që të filloj me qëndrimin e juaj. Sot kryesia e LDK-s vendosi që me 14 mars të mbahet kuvendi i jashtëzakonshëm zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të ri të LDK-s. Fillimisht, si e vlerësoni këtë datë që janë pajtuar sot për 14 mars dhe çka presni nga kjo mbledhje? Ai kjo kryesi mund të nuk do të çfarë don, por mendoj se procesi do të sjellë shumë gabuar. Në fakt ajo që ndodhi në zgjedhjen e 14 shkurtit është më shumë se fitore dhe vendosjes është humbje e Ligës Demokratike të Kosovës. Edhe kjo do të duhet të ishte jo vetë një alarm, po edhe një lloj ndjenje e përgjegjësisë e detyrueshme, një përgjegjësi e detyrueshme kryetarit dhe kryesisë aktuale të Ligës Demokratike të Kosovës, e cila nuk ndodhi. Në fakt, mendoj që ky proces kjo që është zhvillohet është vetë vazhdimsi e këtyne politikave ose mungesës e politikave, është vetë një vazhdimsi asaj që LDK-ja pajtohen plotësisht edhe me Naserin që ose t'ja vend drynin, ose t'a lën e shumëta edhe një partnerist t'la, që kush qohet ma herët me shërby,
Kështu që mendoj që është gabim i jashtëzakonshëm kjo çfarë po ndodh. Kryesia e LDK-s, në fakt procesi që do të zhvillohej, unë mendoj se do të ndodhej krejtësisht ndryshe. Kryetari i LDK-s Is Mustafa nuk ka dhënë ndërhiqje. Ky është manipulim me opinionin, është manipulim edhe me antarësinë e LDK-s, është vazhdim i manipulimeve dhe gjeshare që ka bërë kryetari dhe kretjo kryesi e Ligës Demokratike të Kosovës, fatkeqësisht që solli edhe rezultatin aktual. Dhe nuk ka dhënë ndërhiqje për faktin se ai është ndër në krye të këtyre proceseve për vazhdimsinë e kësaj mënyre të funksionimit të LDK-s bashkë me krejt kryesin. Prandaj unë mendoj që procesi do duhet të zhvillohej krejtësisht ndryshe. Kjo kryesi do duhet ta merrte përgjegjësinë plot bashkë me kryetaren. Unë e parë ti kërkon të falje nga ato kanë qenë krejt antarësisë LDK-s, kësaj ata janë antarësia të mrekullueshme, që edhe me krejt gabimet ajo ka shëndruar aty, me krejt gabimet fatale që i kanë bërë jo vetëm për LDK-n, por edhe për Kosovën, për proceset, për interesin nacional të Kosovës, ajo ka shëndruar aty, ti kërkoni një falje të tillë dhe të mos dukeshin fare më në politikë. Por nuk ndodhi kështu, siç po shihet ata kanë vendosur me vazhdim atutje, kanë vendosur me fundos tërësisht LDK-n, pashka se do të fundosen edhe vetëm atë, por asa është letë mbetet edhe në 5% nuk e kanë dërt, edhe me 5% nuk e kanë dërt. Për ndryshë, unë mendoj që proceset do duhet zhvillohet krejtësisht ndryshe. Proceset, në fakt, pas dorëheqjes reale, një dorëheqje, dhe kërkim falje të kryesisë dhe kryetarit, do duhet thirrë këshilli i përgjithshëm i LDK-s, që nuk po thirrë këshilli i përgjithshëm. Ata e dim pse nuk e thrasin këshillin e përgjithshëm. A keni që është me kërkesë për të thirrë këshilli i përgjithshëm? Falni, ju lutem, është mekanizmi më i rëndësishëm midis kuvendit dhe kryesisë si organ ekzekutiv, nuk e ftojnë, unë e di arsyen pak a shumë, mund ta them, sepse në këto kohë e fundit, sidomos, shumë antarë të këshillit përgjithshëm kanë reaguar në mënyrën e vetë, nuk janë pajtuar, janë dikun rreth 50, nuk janë pajtuar me këto politika kryetare dhe kryesisë, dhe natyrisht kjo mund të jetë një frikë e tyre se mos kaloj kjo mënyrë siç ta po e mendojnë. Unë më nëse LDK-ja do është të hyjë në zgjedhje të reja, në zgjedhje të reja shumë nga fillimi. Këshilli i përgjithshëm ta formonte një grup, një trup me personalitete të mira, të jashtëzakonshme që i ka Liga Demokratike e Kosovës, duke filluar nga themelësit, nis për shembull me Jusuf Buzovin, me Ibrahim Berishën, etj. Etj. E drejt tek ta Madri, 70 për shembull një grup prej 70 vetave, edhe ta udhëheqnin procesin e zgjedhjeve në Ligën Demokratike, një proces të hapur të LDK-s, sepse LDK-s ju e zonë frymat, kjo kryesi e ka uzurpu LDK-n, e ka okupu LDK-n, dhe kjo shtet i yni, që kemi ndërtu me mund të madhë dhe me sakrifisë të madhe, nuk mund të shkapet 5 shkap LDK-ja, dhe një LDK nuk mund të shkap shtetin 5 shkap vetën nga këta uzurpatorë. Tonja Kërkoli, po. I ka uzurpatorë, në fakt, i kam kriju do feude, duke fillu me një edhe për PDK-s edhe do partive tjera, fatkeqësisht në këto 10 vite, me duke kriju edhe një atmosferë të tillë, thellësisht në interesa të orientum veç në interesat e tyre personale. LDK-n herë ja kanë lanë, ja kanë në shërbim. PDK-s herë ta shtis fundi me vjosën në shërbim edhe të vetëvendosjes. Zonja Tërkulli, a ka mund si t'ju pës? Atë vështë të PDK-s ka pas, veç rrugovizëm s'ka pas. A ka mundësi t'ju për se tha që Isa Mustafa në fakt nuk ka dhënë dorëheqje? A je ka dhënë dorëheqjen që si që thuhet të pareve kushme? Do të thot e paracet dorëheqjen në kuvendin zgjedhor me 4 mars. A është kështu apo jo? Kësë është më rëndësi më njërë nësushë e paracet. Fakti që ajo është anda aty dhe fakti që ajo është pjesë e përgatitjes e efektit në proceseve e bën shumë të pa do beshme ato që ka deklaran. Realiteti është kë, ajo është aty, ajo u heshtë krejt të procese, njëse i stesh edhe krejt bashkëpunëtor të ti, sepse Isa nuk ishte vetëm, ta shtë i ka do përpjekje të njerëzve aty që kanë qenë kyç në krejt këto që ka ndodhë në LDK, ka një farë përpjekje me bua një farë lojt distancimi, me nëjse është shumë e dëmshme, jo veç e dëmshme, po është një diçka që e ka një emën, nuk po du me thonë. Dhe krejt kjo dhe më thonë që përndohet pësho, pa të kësështë unë kam frikë që vesh kanë nërdërgu edhe ma të këllë të ka. LDK-si do të një program i ri, i do të një program i cili, i cili gjithë sësi ka bazament
edhe duhet këtë bazament rrugov jam, por jo duke e kështë përdoj rrugoven si flamur për të mbulu edhe për të fshejt pa afsi e se cilit aty edhe për të fshejt turpët që i kanë bosh edhe 10 vite e ma shumë, që nga edhe pak ma herët, dhe e gjithë kjo, dhe më thamë, kështu si shpëndohë, pa një program, pa një kurgjo, shift, kjo logika që me omarë vetë me njerë, se kush dhe tjetë pasusi ti, kone hapazari, që dhe të vite këta e marë me mentalitetin, që të një njerë që i hapazari, e ty qitë njerë që i hapazari, e hëngre lëdëkën. Të omarë me ato, e hëngre lëdëkën. Lëdëkën është ndërtu mbi bazë vlerave, është ndërtu mbi bazë vlerave nacionale dhe demokratike. Këto vlera, fatkesisht, më nuk janë pjesë e punës edhe veprimtarisë e Ligës Demokratike Kosovës, kësaj kryesie, gjithë një flasin për kryesi, dhe kjo natërisht ka ndiku edhe taj elektorati ma i devotshëm, i cili elektorat definitivisht për herë të parë ka ikë nga LDP-ja. Nëse herë të tjera ka abstenu, kësaj here nuk e ka votu LDP-n, ka votu dikën tjetër. Kërkoj mirë kuptim që të na dëgjosh, sepse dëshiroj të marrë një mendim nga zoti Rugova. Çfarë pritet të ndodhë me 14 mars, themi? Aty ku pritet të zgjedhet kryetari i ri i LDK-s? A pritet reforma, si që tha dhe zonja Tërmkolli, që duhet rendësore në LDK? Para prakesht, deklarimet e mija publike pas 15 shkurtit, shkojnë në drejtim që disa nga ata faktor i potencoj edhe zonja Tërmkolli. Thjesht, kjo kryesi që e solli LDK-n në këtë pik, dhe të thotë, kjo fiasko elektorale e thjesht e paparashikuar për një parti serioze që ka sill pluralizmin në Evropën jugdindore, jo vetëm në trevat shqiptare, për mu është një papërgjegjësi e madhe të tentojnë që po këta njerëz që sollën parti në këtë gjendje të imponojnë zgjedhjet leadershipit të rritë partisë. Kryetari ka dhënë ndërheqje. Kryetari në zgjedh kuvendi LDK-s, mirë po, kryesin e propozon kryetari dhe e miraton këshilli i përgjithshëm. Prandaj, kjo kryesi në ndërheqje ka qenë dosh të afrosin këshillin e përgjithshëm të LDK-s. Në këshillin e përgjithshëm të LDK-s që është forumi me i lartë partijak në mes dy kuvendeve, është doshur që debatojmë, të analizojmë, të elaborojmë shkaqet e kësaj humbje dhe të bëjmë propozim ndryshimet e nevojshme për ndryshimin e statutit që engulfot zgjedhjen e lirë ferdh dhe me dy me shumë kandidat. E keni fjale për statikën 25.2. Kandidimi për kryetar bëhet në kuvend, se cila kandidatur duhet të miratohet me 50% plus 1 të delegatit të praneshëm. 50% plus 1 është nonsens edhe demokratik, po edhe në matematikën zgjedhore thjesht nuk është karakteristik e partive djathta populore. Dhe kjo ka qenë ajo vrima e zez e problemeve që njerëz e caktuar të leadershipit dhe obortor të tjerë rrëth ti leadershipi kanë diku të delegat. Pra ndaj duhet të rënohet kjo praktik e dëmshme për LDK-n. Si duhet të bëhet? Para se të shkohet në një kuvend tjerë zakonshëm zgjëdhore, zhdoshur të thirët këshili për zgjëdhëshëm, caktohen orientime të reja, platforma politike, orientimet programore dhe plëtsim dryshimi i statusit. Caktohet një trup neutrale, teknike që do ta udhëheqë dhe monitoroj procesin elektoral, unë po e nënvizoj për disatën herë në opinionin publik, që duhet të organizohen zgjedhjet të përgjithshme nga nëndegët, në nivel vendi dhe në mërgat, do thot nga njësia bazë, organizative e Lidhës Demokratike të Kosovës, sepse çdo organizim i kuvendit me këta delegat vjetër është riciklim, është improvizim dhe frigoj që do të dëmtoj Lidhën Demokratike të Kosovës. Se s'po thirët mbledhja këshillit përgjithshëm? Ku është problemi? Këshillin e përgjithshëm e thirë kryetari. Po. Këshillin e përgjithshëm e thirë kryetari. Ju si antarë të këshillit përgjithshëm, a keni të drejtë bëni kërkesë? A keni bërë? Ne kemi bërë edhe kërkesë, edhe ju kemi drejtu publikisht disa antarët këshillit. Po cila ka qenë përgjigja? Ska përgjigje, këta jenë mbyllur në zyret partis, këj grup
i homësve matë mdhej në historinë e lidhës demokratike. Po pse mendoni jo që s'po thirret mbledhja e këshillit në fakt, edhe po shkohet me mbledhjen e kuvendit përgjithshëm? Sepse në mbledhjet e këshillit njerëz do të flasin, do të argumentojnë, do të hapin tema të tjera që nuk ju kanë vendon këtij leadershipi që ka sjellur lidhën demokratike në këtë gjendje. Prandaj, po e nënvizoj edhe një herë, çdo tendencë që këta që e sallën LDK-n në këtë gjendje, ta orientojnë, apo t'imponojnë, apo të ndërhynë në procesin e zgjedhjes sekretarit tri partisë, frigoj që sërish do t'a zhgënjej elektoratin besnik LDK-s, sepse LDK-ja nuk i ka vetëm këta 103-4.000 antarë që i qëndruan besnik LDK-s në këto zgjedhje. Ka ma shumë edhe se 206.000 votus që na kanë votuar me 6 shtetor të vitit 2019. LDK-ja shumë e shumë. Prandaj, unë kërkoj që të thirret këshilli përgjithshëm, të elaborohet kjo fiasko zgjedhore, ky debakël zgjedhor, të përcaktojmë orientimet, kriteret për zgjedhjen e kryetarit, thjesht ta reformojmë statutin pikë 25.2 dhe kryetari i ri dhe leadershipi i ri i partisë të vijë si frymë elektorale, si vullnet nga baza, sepse unë jam antar i këshillit përgjithshëm dhe delegat në kuvendin qendror. Edhe unë e kam përgjegjësinë time pse jemi në këtë gjendje. Prandaj, këtë përgjegjësi që dikush ma ka deleguar me vot partijake, dua t'ja kthej antarësisë. Antarësia të vendosë se a duhet në serugova t'i përfaqësoj më apo jo. Dhe kjo është ajo fryma e reformet substanciale, respektimi vullnetit të antarësisë dhe të veprimtarve dhe njerëzve tjerë, qarqeve kulturore, akademike, themeluzve dhe nimorie tonë veprimtarësh. Mos të harrojmë, e kemi injoru mërgatën këto vite dhe diferencën e modhën vota me 2019 në veçanti tani në zgjedhjet e 14 shkurtit e bëri mërgata. Prandaj, po thuaj se në të gjitha ato pikat sa i takon procesit e zgjedhjes sekretarit 3, jam në akordon së plot me zonjën Tërnkolli. Keni deklaruar, para se të kalojmë të këtë zoti Spahiu, që sot në status keni thënë ndër të tjera, ata nuk do të ndalin derisa ta sjellin LDK-n nën 4.9%. Po tani kush janë ata? Sepse edhe më herët u referuat ata. Është një adresë. Është kjo kryesi e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Nëse kryetari ka dhënë ndërheqje dhe e quan para revokueshme, dalin aty disa shefa në thonë zatë partisë dhe thonë kryetari ka dhënë ndërheqje kryesia jo. Kush e ka emnu këtë kryesi? Kush e ka propozu këtë kryesi? Kryetari. Kush e ka miratu propozimin e asaj kryesie të kryetarit, këshilli përgjithshëm. Prandaj, këto janë hallka normale të funksionimit edhe bazuar në statutin e LDK-s. Por, shqetësimi im që nga, po thuaj se, 7 ditë dhe të reagimeve të mia publike është që këta po tentojnë, të improvizojnë dhe të riciklojnë. Por që unë du më besu fuqishëm se ne, si antarët kuvendit qëndrojt LDK-s, ata 355 gradë burra, vajzë dhe djem, dhe t'ja u thojnë shtraq, shkurt dhe shqip, këti leadershipi që e ka sill LDK-n në këtë pozitë. Po, zëtë Spahiu, kështë diçka? Po, nëse i përmendi të punën e diasporës, sigurisht që injorimi njëzë që e kanë majtë LDK-n në diasporë, si Hafiz Gagica, Donika Gërvalla, Shefqet Dibrani, Arif Mëliqaj, Emrush Qekaj, Sajmir Tahiri, e tjerë dhe mund, që në konshtyllat kretë i njërimi gjithë tyre, natërështë që ka po që diaspora komplet mu me jakëthu shpinë në LDK-s. Edhe, e dini që ka ndonë natë kur ka qenë e kuvendi, kur Donika Gërvalla nuk është... Leju. Leju mu futë, nuk është ajo bashkë, nuk u fut një njëri, sepse ka përfajsu dikant, ka qenë kryetare e degës në të ko. Po, ajo qëfar e propozoj me lihatë të Tërnkolli edhe në seri, besoj që është këtë në regullë që do duhej që dikush tani të deklarohet se nuk do të jetë në strukturat e partijës një vetë ose tre veta që do të thotë mirë, do të jemë LDK, por nuk do të jemë asë në së do të garoj asë për kryetar, asë nuk dhe të jam antari kryesis, por vëtëm dhe të audhejsh procesin zgjedhor. Dhe më honë që me mundësue
edhe ky me qenë premtim publik, që me mësu një garë fere e korekte në mes të pretendentëve për për ta udhëhequr LDK-n. Për ndryshe, ka me pas probleme, se aty kur ka probleme? Nuk ka probleme kur ka një garë fere demokratike, probleme ka kur dikush të ndërnë me pohile. Nëse dikush të ndërnë, do më thonë, me shëzu pozitat e aktualin që i ka për shumë nëthesit ose strukturë partis për me atëhere, atëherë sigurisht që kjo del me probleme. Zgjënë e parë që është dashtë më bo, ishën mundru statuti, do më thonë mundru e dashtë ajo tjetër gjë, po vetëm muhje ka jo pika ku thëtë për shumë që për më konë kandidat për kryetarë du të mi pas ma shumë se 50% të votave me pru ato në 90% këshillit përgjithshëm. Shamull, në këshillë për gjithë shumë i koti punë duke 350... Kuvendi për gjithë. Kuvendi për gjithë shumë. Këshillë i koti 125. Këshillë i për gjithë shumë 125, kuvendi zgjellori i LDK-s, kuvendi i LDK-s i koti 355. 355. Do të mjafton të për shumë 30 veta me i pas 30 në shkime për mu, unë ka një du për kryetari i LDK-s, se do të mi pas 100... E 176 vota. Po, 176 në shkrimi. Dhe kjo është edhe naturisht që do duhen zgjedhjet me konë qenë nga baza. Jo tash me një kuvend të trashëguar, ku emisarët e Isa Mustafës, ati që e ka sjellë dhe në këtë situatë, kanë diku se kush ka marrë delegat në kuvend. Edhe tash, prandaj që dashtë më bo përsëri, që nga fillimi, procesi gjithorë, që nga baza, në mënyrë që me pas një proces fair, dhe me prodhue një udhësie të e cila mundet me rinjallë LDK-n. Për ndryshe, e kemë vi thonë edhe disa herë tjera, LDK-n është një aset i Kosovës, është partia ma vjetër, jo vetëm që është partia ma vjetër, por edhe partia vetëm që i ka predispozitat për me qenë parti demokratike, sëpse nuk e ka gjallë themelusin në soj. Partit të cedat i kanë gjallë themelusin, nuk ka mundësi me pas garë demokratike për lidershep të soj. Se së mundet dikush me thonë, unë jam rrugën e Ramush Haradinaj, dhe sa Ramush Haradinaj gjallë, ose së mundet me thonë, unë jam rrugën e Albin Kurtit, me konkuru për posën e kryetar, dhe sa vetë Albin Kurti gjallë, kurse këtu, ne mundëm i posë 2, 3, 5, 10 veta që thujnë, unë jam arrugovis të ti, edhe unë e meritoj me konë me drejtu partin, edhe tash elektorati, po mdoj njëzit, ku vendi vendose cilët do t'ja falë pësimin. Ka, faktikisht, ditëve të fundit ka dhe kandidaturat, themi, të gatshme, po zyrtar të gatshme për ta udhëhequr LDK-n. Njëra ndër to është zonja Tërmkolli, nëse po mdëgjon. Keni deklaru ditë me parë që pse jo të mos jeni kandidate për kryetare të LDK-s. A do ta zyrtarizoni? Absolutisht asnjëherë. Kjo nuk është deklaratë në imja. A të pak të kështu është, si është e vërteta? Jo, një lutë, mu vje mirë se është kam rase. E për shumë. Se ata që e kam, në falë, ata që e kam lasu këtë deklaratë, me një analfabetizm profesional, në aspektin profesional me nëjë, e kam bo një deklaratë pa vërtet, sepse në këto kushtën të rëthana, që është jam për pjeke, për më bo kandidimet e tjerë, me vazhdimin e më të tjeshen të këtë ty në politikave që kanë sjellë LDK-n këto, absolutisht me më kam dëbaj kur gjatë. Në kuptimin asaj që me qenë, por në kuptimin e asaj, ka ati koncepti cilin e parashita më herë, që LDK-ja me hyrë nga fillimi në zgjedhje, që LDK-ja me bo një proces hapur zgjedhor, që pa diskutim, ndru statuti e gjitha tjera, LDK-ja me ju këthy demokracis, sepse ju ka zonë frima, brena LDK-s, ju ka zonë frima, që e shumë ko, me bo një program të mirë, nacional, sepse rruhova, e thështë, esmekohen, duhet me esmekohen, natyrisht, dhe me një rikëthim në identitetin e soj, e kam thonë që në këto rëthona, unë mund t'jem një nga kandidatët në garen prej shumë kandidatëve, shqipë sepse. Edhe kjo, një kandidat, dy kandidat,
Në fakt detash 40 vjet me një kandidat bëhet. Pse të mos jenë 4, 5, 6, unë edhe herën e kaluar kam kërkuar nga të gjithë ta, bëno 5, 6, po. Jo, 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 lutem, LDP-ja ndohet kur e zinë të fryma, LDP-ja ndohet kur nuk ka asnjë mundësi kërkosh aty me e thonë një den me ndimin e vetë. LDP-ja sa ma shumë që të hapet, gjithmonë ka qenë ma mirë edhe ka qenë ma e flonë. Pra ndaj në këtë kuptim, e kam thonë, e ka bodi kush aty një, okej, ajde, po e shu një gabim, nështë është edhe lëshemi i tyne, por në këto rëthanat kështu që është përbohen me këtë mënyrë absolutisht. Pra kjo i bie që 14 marsi nuk do të sjellë diçka të re si pas juve, ndryshem në LDK, pavarësisht kush do tjetë në kryet e LDK. Shef, një lotem, na po flasim të është për dy koncepte. Konceptin cilin po e shtynë, kryetari, që po dhëtë ka dhënë dorëheqje, nuk ka dhënë dorëheqje, se të është në krejtë krytë procese, po thëmë për sotën hëtë, dhe kjo kryesi që po tujnë prapë në dorëheqje, si janë asë janë dorëheqje, se që krejtë pëshemi, krejtë edhe këtë 30% që ka metë, ju kanë turë, lëdë kësë të sopa dojnë me bojë cilë e po bohen, që ata krejtë që e kanë pru këtu. Prandaj në këto rëthana, natyrisht, nuk du t'jem pjesë e kësaj. Por unë përkas për një koncept tjetër. Por ai koncept tjetër, me sa po që do t'jetë fështirë me u bo. Sepse këto politika, dhe rësat që janë zhvillu, e kanë mytë në erdin, edhe të ndërësis, edhe të shumë aktivistëve, të ledhe kësë për me bo një reagim pak më ndryshe. Shef, qysh në kohën e zërive në podojër, ti kallë vetë ka metë me një deklarat që aji ishte shansi fundit me fillu me asë njeri nuk e ndëzjova. Sepse i është mytë shpirti në dhe kësë, i është mytë a i shpirti demokratik, a i shpirti e interesit komtar, një LDK-je, e tha Zotin Spahiu, absolutisht, jam dakord. Shef, në këtë konstelacion aktual të zhvillimeve politike, një Kosovë pa LDK dhe pa politikat e saj bulimore, edhe komtare, edhe demokratike, vërtej do t'jep fështirë, nuk është një aset një. është në tërpasurit më të mëllat mëmëtare që i ka Kosova, Liga Demokratike e Kosovës. Nuk mund të zhvillohet një vend pa një koncept politik burimur identitat Ligës Demokratike. Ku deshtoj LDK-ja themi këtë formë që erdi rezultati ka që i dobet në këto zgjedi? Faktikisht me i dobti gati që në historinë e LDK-së, nëse mund të themi kështo. Ashtë në mund të flasim me ore, me jave, me kuj, LDK-ja thjesht dështoj, nuk dështoj LDK-ja. U dheqe LDK-s e dështoj, mund të them në një farë mënyre, qëllimshëm, sepse këtë asë kunë bëhë, nuk mund të mbjetoj një parti politiko u dheqe a seles menon vesh për interesat e këtë pas njëzëta. Ata kanë qenë shumë kënasëm, që 10 vite, me rahatu ato interesat tyne, i kanë bëhë do feude, e kanë bo një lap, e kanë bo një në anëmaron, e kanë bo një, po thojnë, në istak, që kur kjo nuk ka qenë formë dhe mënyrë e funksionimit të dëgës. Dhe dëgës ka qenë e këtë Kosovës, edhe për tej Kosovës, edhe në përëndim e tjera, dhe janë këto interes, e kanë bo pronë private, dhe dëgëm, këtë grupacion, në fakt dy grupacione, një grupacion pro për dëgës dhe grupacione tjetër pro vëvës, veç LDK aty s'ka pasë. Largimi i të gjithë njerëzve ma prominent rrugovjan, që 10 vite në mënyrën ma të paturpshme, këta 4-5 vetë i largojnë në format dhe në mënyrën ma të ndryshme, ma dje, duke përdor, ndaj shumë atyne edhe lojen me bukë. Ato që dikur Ali Shukria i fështë Beligradit, bënën ndaj shqiptarëve të Kosovës. Po, kjo temë do të hapi dikon tjetër. Në qëfar kuptimi është zhvillu kjo lojë, nëse ka mundësi me spjegu shkurë zënë e Tërmkolli? Cila lojë? Personalisht ndaj juve, a jeni lënë anash jo personalisht, sepse me sa e di... Nuk po flasën e këto për një individ. Sigurisht edhe unë po. Po persona sikur jo që e ndjek një frimin në govjone. Ju lutëm, unë po flasën këto për 10% dhe po flasën për një frimin. Sepse kjo frimin i ka pengu, kjo frimin e cila ka qenë edhe është mërëna LDK-s, frimin e cila ka bërë vlera politike, komtare, demokratike,
me tona mjetët është luftu edhe është lanë në krejt marxhinat këtë frymë dhe këto personalitete ta i kanë përdorë si autoritet për me i realizu për shë interesat e tyna, ashtu që i kanë përdorë edhe krejt qytetarën e Kosovës, krejt antrasin e LDK-s për interesat tyna. Nuk punojnë më antrasia e LDK-s për interesat astis Musafës, as kërkuj tjetër aty. Kërkoj njërë kërtim, po. Njërë punojnë për interes shvetit, punojnë për me bo një shtetë tjetër, me luftu krimi, me luftu korupcionit, me bo një arsimat mirë, me bo dije, mos me bo diploma, letra, jo diploma, letra, me shëndëcimat mirë, një tjera, dhe këmë bygja në këto interesa, me nëjë që, shif, nuk është pa tjetër LDK e gjithë duhet me fitu, sepse në një shtetë demokratik një parti fiton një mandat, partia tjetër fiton mandatin tjetër, nuk ka krisë kiameti, pse LDK e ka humbë njëherë. Problemi është që LDK-ja po humb që 7-8 herë dhe kjo uheqje politike është total e pandjeshme. Është total e pandjeshme, pa përgjegjshme. Dhe këta, kjo uheqje nuk do të shkojë në shtëpi, nëse pa i qenë në shtëpi. Nuk shkon. Si. Me vullnet, pa me shkuar. Si. Kjo mënyrë kështu, që shpo e mënyrë, këta me këtë kuvendme, nuk e qenë në shtëpi. Si... Po, joj, nëse nuk ka shkuën në momentin që ka humbë për Shpend Ahmetit, më honë, nuk është e prëshme me shkua së thash. Ndoj se, gjdo njeri që ka një, po më gjdo politikan që ka një integritet, më honë, momentin kër ka humbë zgjedhjet, është dash për shumë Fatosna nuk ka pas integritet. Po më ndoj, pa marë pasur që ka rrjedhë për një kostë të politike, të nërë ogjës e tjerë, po momentin që ka humbë zgjedhjet ka dhe ndërheqe. Kurse, ose edhe shumë tashë së funde edhe Sali Berisha, kur i humbi zgjedhjet, mas që ke kryeministë, edhe ndërheqin. Nuk është që edhe ati se ka kujtë me konë halo në pushtet. Por, këtu, edhe, jo vëtëm që i sa nuk dhe ndërheqe, por edhe elektorati, edhe aktivistët e LDK-s u të regun shumë të butë, edhe në vend që me reagu atëherë kur për mes milion LDK-në marën këtë ndërheqe, po reagohet tani kur është të përvun, e disonë është ta presin me ramës me kalu pragun, e tek që atër me reagu. Por qështë e që ndronë që sa ma shpej që reagohet, qështë ma ndhajnë gjasat që me rikuperue e LDK-në me sjedhë një parti e cila synon me konë pretendente për pushtet në mandatin ashëm ose në mandatin pasati, kur dhe qovë sepse kjo është thash, është një aset komtar, edhe këtë nuk është interes i Kosovës. Edhe për mu që s'jam në LDK, që s'jam aktivist i LDK-s, dhe të ashesha dam të madhë nëse LDK-ja është duket nga skena politike. Dhe të ashesha dam të madhë për Kosovën. Keshe diçka, zëtë Rugova? Po, në kontekst të asaj që e tha zonja Tërnkolli, vetëm doshta të shtoj diçka. Në këto zgjedhje, elektorati i LDK-s, i cili është shumë stabil, shumë qëndrëstar, dhe nuk nëzitohet kur, falë një herë, dy herë, për në tretën herë, godet. Elektorati i LDK-s e ka godit në kokë leadershipin e vetë, kryetarin dhe këto struktura o dhejset partijisë, në një, në ndë. Qën nga zgjedhjet lokalit vitit 2013, thjeshtë, ne garojmë në tri polë zgjedhje ku kryetari i partis nuk merë pjesë në proces elektoral. Për partit e djathta, për partit e qendrës djathë, si që është LDK-ja, antare e PP-s, kjo është nonsens, është atipike. Para me ndoni në të gjitha qarqet mediale, analitike dhe kolore tjera ka qenë tem kush është kandidati LDK-s për kryeministrë. Po kryetari i LDK-s, kryetari i partis, duhet tjetë kandidat për kryeministër. Për arsye personale, objektive apo shëndetësore, nuk mundet, duhet të lëshoj rrugë. Dhonë mendoj që mëslëshimi rrugë nga ona e kryetarit në dërheqje dhe caktimi i diso kandidatve për kryeministër, të cilët elektorati thjesht mund të ketë pas një simpati të momentit. Në goditi shumë 2017, kur me një grumbull partiçkave dolem subjekti i tretë, në 2019 njëjtë,
është kukulle ati, kukulle këti, është ky klan apo ai klan, na dëmtoi shumë, vë nuk e fitum garën, vë në këto zgjedhje, thjesht kanë trumbetu për një koalicion të shpresës. Mirë, e bët koalicionin e shpresës. Nuk eci me Zotin Kurti, sepse unë e kom thënë edhe në media tjera. Kemi probleme serioze, politike, konceptuale, ideologjike me levizjen vetëvendosje. Është dashur tërhiqet nga koalicioni, sepse ai është i pari. Ai e kishte marrë përgjegjësinë, ai le të bëj zgjidhje. Dhe jo të futet në kombinatorika me ish kandidatin e 2017-s me të cilin i humbëm zgjedhjet dhe dalëm partia e tretë. Sepse një konjunktur aty për rreth kryetari dhe disa obërtar dhe servel të ti, që i solli me katapultim 2 vjet në LDK, i e përgjegjësi politike dhe institucionale dhe anashkalohen me qindra veprimtarë që kanë vlera kombëtare, profesionale, politike dhe e njohin funksionimin e lidhjes demokratike të Kosovës. Dhe tendenca që të ndrohet ADN-ja LDK-s. Elektorati LDK-s i ka përdev 2 herë. Dhe herën e tretë e goditi këtu dheqje të papërgjegjshme e cila po i humbë për 8 herë radhaz i zgjedhjet. Dhe çka duhet ndodhë? Dhe tani, injërimi i mërgatës, shkojnë titular institucional edhe prej kreut partis, kur ishin qeveri, në New York dhe në Washington, dhe nuk i thirrin t'i takojnë 5 minuta karenarinë e mërgatës shqiptare, lobin shqiptar në New York, bashkëpunëtorët e prezidentit Rugova, udhëheqësit shumë vjeçar të LDK-s atje. Para mendoni që vite të tëra nuk kemi LDK në SBA. Njerëz që kanë bërë çmos që sot ne jemi në këtë studio dhe po debatojmë. I kanë injoru në total. Çfarë organizimit LDK-s ka pas Gjermania, Zvicra, Austria, shtetet e Beneluxit. I kanë iritu, i kanë përqa, duke dërgu njerëz pa integritet dhe aparatçik që t'i sjellin 2 ose 3 delegat. Pastaj, në kohën e prezidentit Rugova, zgjedhjet në përdeg të LDK-s kanë qenë me një konkurencë të jashtëzakonshme, me kuti, me votëm sheft. Dhe askush nuk është morur, zonja Trëmkolli atër ka qenë antare e kryesisë dhe kryetare e forumit gruas, kur nuk kam dëgju që kjo, së ndo një kolegi sa i kryesisë, jenë involvuar se kush zgjedhët kryetar degi, apo kush dhvijet delegat në qendër. Kjo ka qenë irrelevante, nuk është morë kush. Ka deg të caktuara, ku fiton vullneti elektoral e jo i disa servelve që pretendonin, edhe kore humdin garën zgjedhore lokale me 3-4 herë, nuk ju venin njerëz të tyre që ju konvenonin qender, 19 degi kanë anullu një komun. Pastaj kemi pas raste dhune, Ferizaj, Mitrovic, Vushtri, deg Prishtinës e tjera. Prandaj, është kjo ajo LDK-ja që është aset nacional dhe ideatore e shtetit Kosovës, është kjo frymë politike që ka qenë model, jo vetëm për balkonin dhe me gjërë, dhe këta njerëz thjesht duhet letjepin dërheqje, të kërkojnë falje publike dhe të tërhiqen mos duken fare në kuvendin e arshëm zgjedhor të LDK-s. Po, prandaj, përgjegjësin duhet ta marrin me dinjitet dhe me një kulturë politike, po edhe morale, në ne dhe dy, duhet të hapin rrugë. Këta njerëz nuk guxojnë të kenë qasje në zgjedhjet e reja, që si pas meje, po jo vetëm zonja Trëmkolli, po edhe Besa Gaxherri, edhe Shkumbin Gashi, edhe Fejm Brava, antari i Këshillit për Gjithshëm dhe kryetari Deks në Lezan, edhe qindra njerëz që po i shprehin mendimet e veta në mediat sociale, zgjedhjet e LDK-s, po nuk filluan nga baza, po e rrezikojnë thjesht qenjen e LDK-s. Sepse Kosovës dhe popullit Kosovës dhe spektrit politik kosovar nuk i duhet që LDK-ja parti shtetë formuset bie në 6 apo 7%. Se këta do të shkojnë, këta janë të shkuar, këta mund të improvizojnë edhe në këtë kuvend diçka. Por koncepti i tyre që ta ngulfatin LDK-n do të ndeshet fuqishëm me bazën dhe me antarësinë e LDK-s. Mund të improvizojnë,
A i bie kjo që ju nuk do të jeni kandidat potencial për kryetar të LDK-s? A do të kandidoni në këto rrethana? Unë nuk jam kandidat për kryetar të LDK-s. Tani po bi subjektiv, por nga disa kandidatura që po ndëgjaj, kom edhe përgadit jarë simore akademike edhe përvoj politike, por kom edhe mendim timin, guxim politik dhe intelektual. Sepse nuk është e lehtë për mu, me mbi 2 dekada aktivitet politik, që të mbyllet LDK-ja, partia që thjesht ishte shembulli demokracisë, jo vetëm në trevat shqiptare dhe në rajon, dhe ata njerëz mbledhen vetë, mbledhen akshomeve dhe nuk e thirin këshillën e përgjithshëm, nuk kanë kurajo politike dhe guxim intelektual që të përballen. Prandaj, po e nënvizoj edhe njerë, thënë me gjuhën më të butë, njerëz, lërjani antarësisë LDK-s, ta bëj zgjedhjen e duhur, ta krijoj atë frymën elektorale. Dhe ti kemi 3, 4, 5 kandidat, çka ka të keqe? Dhe unë nuk do të votoj verbresh dikën. Unë dua të dëgjoj atë kandidatin potencial për kryetar të LDK-s, i cili del dhe e lexon minimum një 15 minuta vizionin e tij, konceptin e tij politik, programin politik për rikthimin, rifreskimin, strukturimin dhe fuqizimin e LDK-s. Për ndoshta është edhe momenti që kryetari i LDK-s mund të zgjedh me një antar në votë, do të mund të zgjedh nga antarësi, jo nga kuvendi përgjithshëm, mundru, pse tham që ndryshimi i statutit duhet të jetë domosdo para se të bëhen çdo zgjedhje. Po ndoshta në këtë kuptim mirë është me bëhë që në për deg të votohet, për shkakun kush është kryetar, paraqiten kandidatët, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kandidat, edhe se cili merr. Çikash ka marrë në finan deg, në finale. Me leje, do e kisha bërë një ndërhyrje të vogël, në kuptimin më pozitiv, zotë Ismail. Shikoni, që të bëhet përditësimi databazës së antarësisë është problem. Ne jemi në një fazë emergjente, nuk ka kohë. Me 7 tetor nduket është data e fundit të organizimit të zgjedhjeve lokale. LDK-ja duhet të organizojë zgjedhje nga nën deg, duhet zgjedh kryetar degve dhe të lëshojnë rrugë ata që ka deg që e kanë sjellë LDK-n 8%, 9%, apo e kanë sjellë LDK-n nga partia e dytë në të katërtën. Prandaj, këta njerëz duhet të lëshojnë rrugë, thjesht duhet të zgjedhim strukturat e reja në përdeg. Ata kryetar degve që zgjedhën, duhet jenë kandidat potencial për kryetar komune. Nuk ka më një kryetar komune i hup. Tri palë zgjedhë lokale dhe gjenat jenë një viktim, e kandidon për kryetar komune dhe kështu po e fyn inteligencën e elektoratit LDK-s. Prandaj, zotë Nispahev, është problem. Pas 4 viteve, apo pas 2 viteve, në një kuvend tjetër, sepse duhet edhe ndryshime statutare, edhe aspekt logistik, operativ, dhe regjistrimi i antarësis me kartela, me ato pin kartelat, që thjesht se cili antar i LDK-s, kur të shkojnë atë vend votimin e vetë, duhet të regjistruar dhe tjetë i regjistruar në sistem që mos ndërhyjnë në antarësia partive tjera. Më falë për ndërhyjnë. Zonja Tërnkolli, me sa duket keni diçka për të thënë, zonja Tërnkolli. Po, shef, është absurdi më i madh, që vetë udhëheqja e LDK-s nuk e njeh antarësinë e vetë, nuk e din kush është antarësia e vetë, sepse nuk e ka pa çdo vit. Edhe natyrisht, absolutisht po, LDK-ja e ka ndërtuar politikat e veta në komunikimin e plotë dhe të vazhdueshëm. Ne kemi pasur pas presidentin Rugova, kryetare, president, edhe kemi nga në atë ditë me në komunikim me qytetarën, sepse për ndryshë që pse jeti aty, që jeti. Pra ndaj nuk e su ditëshme, që nuk i kanë pasë që 10 vjetë. Nuk është marë kush me antarësim, që 10 vjetë. Po kjo një antar, një votë, unë e më nëshë, anën ka pak ka, është ka pak një koncept ma shumë i të majtë, se sa i djatës, partit e djatë të këto, për shambull, programit CDU, se tjera, që ne jemi edhe antar të EPP-s të tjera, funksionojnë pak ma dryshe. Kjo një antar një vot, këtu është problemi që në fakt LDK-s janë rona dhe nën identitetin, ato që po e themi, për 10 vite, vesh të përfundaj. Ju shihni, kur as Ibrahim Rugova, as kush, ne që kemi qenë pjesë ndërtimit shtetit,
ne nuk përdorim koncept republik, ne përdorim koncept shtet. Këtu janë njëse, jo brezi republikës, jo brezi aj, jo brezi këtë. Dhe më thonë, shef, kjo që ka ndohë, kjo që ka ndohë, ne dim shumë mirë, ne dim shumë mirë, që jemi edhe nga fillimet edhe printarise tjerë, ka pas përpjekje tendencat vazhdueshme me shkatru LDK-n, nga mbrenda, nga jashtë. Pikrisht sepse është e vetmja parti që ka, është themelu, përveç asaj që po e them nacionale demokratike, nga vullneti plot i shtetarëve të Kosovës. Deportimi, rifërmimet të mundshme, mbrenda Kosovës, majta, marxiste, leniniste, nga jashtë, e tjera tjera, sorosiste, neve na hynë edhe sorosat, në LDK, që s'ka ndodhë kur. Dhe më thonë, e kanë kriju një farë situatë që LDK-ja, po boj ka me i votu edhe ata tjerë. Problemi është i kësaj u heshin, që kanë leju me u kriju një mundësie t'il edhe një situatë t'il. Ato që duhet me i bërë që nga fillimi, që e kërkush nuk merë atë me pytë, më falëne, po kamar edhe më tutje të interesumë, nuk ka, po thuj se institucion ku Serbia gati nuk e ka njërës dhe vetë. A ka kriterë më rame në dëkës, kriterë më në gjithmonë kemi shku me kriterë, jo me ndërhymi edhe me kriju njërës të thonë që ta janë njërës të bitë, sepse nuk jenë pronë njërës, asë kërkush nuk ka pronë e jotja, përveç një pronë që mund të kesh tonën private. Ne kemi shku me kriterë, me konceptet qarta, kush është qartë në dëkë, dihet edhe si djaktizm, edhe kriterët kush më në të mekonë. Nuk ka mujtë njerë aty me të katapultu dhe me tarë të konë kur antare LDK-s me të do kreta. Po ju lutëm. Dhe më thamë, janë zhona cilat ka ku që janë shtresu, dhe na nuk e kemi pas për kur ajon, në përgjithsi, gjithë do të pranojmë, me përjashtime të rralla, se kemi pas për kur ajon në marrë me këto, sepse jemi mashru ka pak me do interesat vogla, meskine, një pjesë e madhe, po qyka e kësaj të keqe është aty, ajo që duhet me u largu, sepse po nuk u largu, neve do të nga përsëritë në dëzonat të tjera, kam frit, që kanë më nga përsëritë, dëzonat tjera në histori që nuk dhe të edhoja askujt, mas e natyresht jo dhe ambiton. Po, vëdhëm, pa, se qyshe, e bën LDK statutin, natyrisht është çështje juve e brendshme e LDK-s. Unë ato çfarë sugjerova, e dhash vetë drejtën me sugjeruë, ju e bëni çysh doni, ato tek fundit shumica antarësisë juve vendos, por kjo çfarë that që është e majt, edhe nuk është në, domthonë nuk e kanë partitë PP në popullore evropiane, kjo nuk qëndron, nuk është e vërtetë. Partia Demokratike e Shqipërisë është antare e PP-s dhe ajo në zgjedh kaluar, kur zgjedh, kur ishte Sokol Oldoshe edhe Lulzim Basha, në atë mënyrë kandidat, u zgjedh Lulzim Basha, u zgjedh me vot një antar, me votim një antar një vot. Mos po duket Lulzim Basha i djatë rasisht. Jo, aja, tjetër më bërë. Mos po duket Lulzim Basha i djatë rasisht. A bën të ashtë të përfundojnë, se së ndërpriva. A është asosht në fakt, a është i deklerum se i djath, edhe Partia Demokratike e Shqipëris është i deklerum e se i djath, qka është në sens, nuk e kemi tim debatet tani, por është fakt në torë që është antare e PP-s, a është dashtë me pranua PP-ja, a së dashtë me pranua dhe, kjo është një tjetër më abet, kurse këtu, une gjatë soj sa folet, disa herë, ju për shumë dhe përdor terme të majta, si që është për shambull nacionale, e tha disa herë internacional, zgjedhje nacionale, të djathët e përdorin fjallin komtar, nuk e përdorin fjallin nacional, edhe pse kuptimi i fjallis nacionale, komtar është identik, është njëjta. Ndashtu i komtar, ndashtu identik, vëtëm se djathët e thujnë komtar, të majtët e thujnë nacional. Se lufta nacionale shqimtare, kanë thonë komunistat, balë komtar, kanë thonë të djathët, dhe më thonë, a kuptimi ka qenë është i njëjtë. Është terminologi që përdojnë të dhe në gjuën standarde Shqipët, nuk ka nëjë relevant. Por zakonisht të djathit e përdojnë
termin kombëtar, a të majtë nacional. Kjo që, në më nëse, në kaq, sa përketasurinë të si e djathë, ase. Po, po, për para se të vazhdo... Po, për para se të djathë. A? Partia Nacionale Demokratike Shqiptare. Po, në që me komunistë, bon luft, nëse me bon luft civile, se nuk e dapëm Shqiptin për në vërë, nuk e dapëm Shqiptar për në të për në. Për para se të vazhdojmë të bashkëbisedem, dëshiroj Talos Regjin që një deklarat të shkur të Zotit Isa Mustafa, kryetarit në dorheqit e LDK-s, dhënë pas mbledhjes së kryesisë sot, ku thot që nuk ka favorit për kryetarit e LDK-s, ai personalisht. Ta ndjekim një pjesë të shkurt. Ne vetëm e kemi caktuar datën e kuventit, me 14. Jo, s'ka favorit, do të se cili, ashtë jam është të diskutu, kemi diskutu vetëm për ditën, falëndert. Zonja Tërnkolli, si e komentoni këtë deklaratë të Zotit Mustafa, ku thot që nuk ka favorit për kryetarë të LDK-s, a i bje që po i hapë rrugë të gjithve që të kandidojnë një farë forme? Nuk e dëgjova deklaratën, por nuk e komentoj deshë, më bje kësh posë. Ate, po, pytja e radhës është, si i komentojnë deklarime drejtash që po qarkullojnë se Lutfia Ziri, Kujtim Shala, Lumir Abdigjiku, Anton Quni, mund të jenë kryetarë të LDK-s? Si pas juve, si... Jo, jo, ju lutëm, mërme vashë ide të mija, dhe menimit në mija. Qarë, si ju duken ta? Jo, jo, ju lutëm, zinë s'ka tjetër është e tepër. A ju duken që mund të asjelin ndryshimin e LDK, apo janë ata të njëti që e thatë me parë? Nëse po menoni që une kom jura mas asaj shkaj tash, atër më bashkërni këtë pykje, po une nuk ka në kam nërda me jura mas asaj shkaj tash. Pra të jenë, jo, to për mu janë dhe që gjonat cilat janë funksion që asaj, me dërgu në të kënë, atë ku e ka nërmen, me dërgu atë ku zduhet, edhe ka shosh. Qartë, Zotë Rugova, si komenton ti këto qarkullime të zyrtarëve të LDK-s? Lutfia Zirin e në kryetarë, Kurtim Shala, po ashtu, Lumir Abdigjiku, Anton Quni, janë të pranushëm për të audhequr LDK-n si pas juve në këto rrethana? Si pas infove që i kam nga mediat, sigurisht, kandidaturë publike ka shpollur vetëm Zoti Quni me sadione. Fakt, sot, Zoti Aziri në një paracitje publike në mbrëmje ka thënë që nuk e preashtoj mundësin, por nëse zgjedhe dikush tjetër, unë do të ambështes. Tani, Zoti Aziri është nën kryetar i kësaj kryesia dhe i këti kryetarit. Zoti Quni për ashtu është kryetar dega dhe nën kryetar i këti kryetarit LDK-s dhe pjesë e kësaj kryesie. Nuk kom dëgjuar që Zoti Shala ka shprej ambicje, janë vetëm nga kolegjarët të caktuara mediale. Zoti Shala është antar i kryesisë. Zoti Abdigjiku nuk e kam dëgjuar personalisht, dhe duhet të jemi korrekt kur citoj emra. Edhe Zoti Abdigjiku është antar i kësaj kryesie. Do thotë të gjithë këta janë pjesë e ekzekutivit të partisë, nga kryetari dhe 30 të tjerë, 31 antar të kryesisë, që përgjësia direkte bje mbi këta emra. Tani, dikush ka qenë me aktiv, dikush me pasiv, dikush ka qenë vetëm është njehur si emër në atë kryesi, dhe ne që jemi në strukturat partijës e di mirë, por unë konsideraj që borra e përgjësis për këtë debakël elektoral bje mbi të gjithë këta. Tani, sa mundën këta njerëz që e kanë sjellur partinë në këtë gjendje, ta shërojnë, ta transformojnë, ta rifreskojnë dhe ta fuqizojnë, të shohim. Por, edhe njerë duha ta potencaj, po të isha në vend të së cilit kolegë që ka pretendime të kandidoj për kryetarë të LDK-s, nuk dhe ta merja përgjegjësi në një kuvend të improvizuar. Do të kërkoja zgjedhje nga baza. Thjesht kryetari i ri i LDK-s, leadershipi politik i LDK-s duhet të udhëheqet, duhet të zgjedhët dhe udhëheqja e re, duhet të ketë legitimitetin e bazës apo të antarësisë. Çdo tentativ tjetër frigoj që do të dëmtoj me shumë LDK-n. Kjo është mendimi imi dhe nuk tërhiqna nga kjo konstatim, sepse jëm duke i vrejtur trendet, edhe në kontakt me njerëz, edhe me antarësi, edhe me struktura, por edhe në opinionin publik, sepse thonë të drejten në një pjesë e madhe që e kem një përvoj dhe njojmë funksionimin e partiz dhe të strukturave, e kemi ditur fare mirë që në këto zgjedhje ka pos demotivim të njerëzve
nuk ka pas atmosferë, nuk ka pas entuziazëm. Prandaj, po bëj apel, edhe një herë, këti leadershipin në ikje, që t'i thirrin mendjes, t'i organizojmë zgjedhjet nga baza, vërtet ta rikonsolidojmë partinë, ta ristrukturojmë, ta fuqizojmë. A i bie kjo që po bëni thirrje të mos mbahet kuvendi i jashtëzakonshëm zgjedhor? Thjesht kuvendi le të mbahet, ta ndryshojmë statutin e partisë, t'i caktojmë disa kritere, një trup neutrale me emna kredibil që nuk kanë përgjegjësi në këtë debakël elektoral të LDK-s, dhe thjesht ta dërgojmë të antarësia e LDK-s. Edhe Bula, dhe më thonë, e LDK-s t'i dërzohet që ati trupi, se nuk ka kuptim, dhe po thëtë kryetari ka dhonë ndërhiqë që në ndërkohë e mban Vulën. Nëse, Vulën që ndërën zyrë, po mëndoj, po kuptimi i në nëshkrimë. Për herë të korektësis edhe me opinionin, kjo trup do të ishte një trup teknike, neutrale, e paanshme, që teknikisht do të udhëheqte procesin elektoral. Unë besoj që me vendimet të tila, me një debat transparent, sinqert me bazën, sepse LDK-ja definitivisht është parti aset nacional i këtij shteti dhe për këtë po pajtohemi të gjithë. Dhe LDK-ja ka antarësi, LDK-ja ka njerëz dhe kuadro brenda vetës së vetë. S'ka nevojë ne të importojmë njerëz që asnjë ditë se ka kalu në LDK dhe ka ndodhur këto 5-6 vitet e fundit është katapultuar në mojat institucionale dhe hierarkinë e partisë. Tani edhe njëre, apeli im dhe shqetësimi im është që mos të improvizojmë se frigoj që do të dëmtojmë LDK-n edhe me shumë. Zora Tërnkolli, me korrigjoni nëse po ju citoj drejt. Keni thënë që udhëheqja e LDK-s tash 10 vite i ka largu të gjitha vlerat më të fuqishme që i ka LDK-ja brenda vetes. Ne jemi aty, por jemi si pjesë e 1% të jemi një pjesë e 1% të udhëheqjes. Do të thotë... Jo, si është realisht kjo? A jeni të përfshirë? Ne jemi aty, po jemi largu nga udhëheqja që të gjithë. Ka shumë mos merën kjo personale, absolutisht, ka shumë afundit personale. Por janë të përjashuar nga krejt udhëheqja edhe bërja politika. Ju nuk keni qenë listën e për kandidat të LDK-s, a keni zgjedhur që mos t'jeni me dëshirë, apo nuk ju kanë pranuar? Nuk më kanë kandiduar. Por edhe kur kandidojnë, më falni, ato që e thashë, kjo udhëheqje i përdor metodat më të ndyta që mund ndodhin politikën e Kosovës, nështë edhe në parti tjera bohen. Por i kanë listat para prake, kush do të në bohë deputet, kush jo. Me i përdor ato vlera që janë edhe njerë që kanë autoritet, me i përdor me marë vota, ama deputet me bohë si mas listës tyne. Po t'i krem po vendit, lutëm, se dhashtë një... Vetëm edhe një pytje shtes. A me ndonit që këto kritika që keni e kanë bërë që të mos përfshieni në listë, kanë quar dheri të kjo vendim? Ta shte mos himë, thohë, se së du me i bërë personale, po... A konsiderot si akmarje kjo, ndajush? Jo, lutëm, mas ndarjes në 2006, në DK jam një një u parë që jam përjashun nga në DK, po nësë... Na e kemi dash me rujqshmin se kemi vëtë madhe këtë pun, kanë organizu dhe peticion dhe me më lagu krejtë, se e majtë kanë forumin e grusë një mekanizm të pandom, dikuj i dhinkë e aja, në të kohë ishte shumë i fuqeshëm, e tha nëse e shumë mirë, se ne kemi funksionu pak ma ndryshe, edhe dashtën me ndo, kështu që është përjashtimi parë, është largimi, në fakt, por nuk jemi marë me këto palavrat, sot jem këshyri kështë, jesëm këshyri edhe me i përkëthuj për interesa personale. E kemi rujtë këtë shpi, sepse e kemi bo me mund shumë të matë. Saj për këtë kuvendit, ju lutëm, edhe një fjali du me thonë. Po. Kë kuvend, eventualisht mund të ketë vesh një kuptim. Këtë, anë shkallim që e kanë botë këshilët për gjërshëm. Me krejt ato që ka i thamë. Atër i vet një kuptim, në LDK shpallë zgjedhjet përgjithshme të miratoj mekanizma që të kanë me punu edhe në ndryshimet statutare, edhe programore, edhe në aspekt të tjera organizativë.
Kështu që nështë ajë vetë mi kuptim që do të mund të kishtë e këtë kuvend është këtë. Për ndryshe, me zhëtë kretuar tri, me njëna tjetra, absolutisht këto janë manipulimet më të mdo, edhe kjo është vezë vendosëmërije e këtyne që kanë prudhe i këtu në dëkën, me ja vënu drynin, dhe në fund. A është një humbje edhe largimi Vjosa Osmanit, zonja Tërmkulli, a mund të konsideroni kështu? Nuk do me bisedu më për këtë qështje, jo lutëm. Jam deklaru disa herë, nuk du me bisedu më për këtë qështje. Kjo është pasoj, më falni, jo. Kjo është pasoj edhe është pjesë një pazari, pjesët cilës ka qenë edhe Vjosa Osmani, sepse po e përsërit disa herë, Is Mustafa nuk ishte vetëm. Ato pazari banin, ato e këtër pëzbit. Vjosa Osmani në 2014 me bani luft, pëse s'hini kandidate, ka drejten e saj të plot, në 2019 nuk jo një zani, sepse bani pazar. Rëndaj këto janë, kretë janë, dhe më thonë, një farë, se pikrish është kjo logika, hajde të të bojmë, kënë të ha pazari për në hangër krejtë në dëpër, atë fesishtë. Kjo ndodhe. Një pej aty në shënë pazar. A do të pranonit rikëthimin e Vjosa Osmani në LDK? Kjo nuk varet, hish pej një individi. Në qofë se varet, në këto rrethana, po hipotetikisht. Nuk varet kjo prej një individi, asa një kërkuj. Por mos harrojmë, Vjosa Osmani, nëse ndarja në 2006, e karuj substantën e LDK-së, pa mërësisht, LDK-ja ka qenë pura rrugovjane. Pura rrugovjane. Ishin edhe atëherë, këta që mbetën, që ju bënë paterisë, ka qenë thashtë. Oshtruj substanca. Për herë të parë, në LDK, goditet substanca e sajtë. Dhe nuk e ka pas bërë që LDK asë Vjosës, asë Isës, asë Kërkuj, me godit pikrish në substancë. Po, do të rikëthejemi sërish të kjo, zërja Tërmkulli. Zoti Rugova, si e vlerësani jo këtë pjesën që po thuët se Vjosa Osmani duhet të rikëthejet në LDK? Tani, sa zoni Osmani ishte kandidatë për kryeministre, e kemi ndimuar të gjithë pa asë një kërsem, përfshim mu personalisht, po edhe zonjën Tërmkulli, që kemi qenë bashk në atë sfitë zgjëdhore dhe kemi bëtë pa mundëren. Është mëse e vërtet që zonjë Osmani nuk patë pretendime për kryetarët partisë në kuvendin e vitit 2019, sepse bëri marveshje me Isa Mustafën që a i tjetë kryetar, kjo mos të kandidoj dhe aje tjetë kandidate për kryeministë. Do të thotë, kjo ka trahur që e përfshiv LDK-n, pa diskutim e ka edhe një pjesë dvullës të Vjosa Osmani. Pjesë në kuptimin e pozitiva negativ? Jo, negativ, sepse edhe gjithë a i presion i antarësis publik, medial që ta merte kandidaturën për kryeministre ju realizua dhe i humbi zgjedhjet. Më falë, për një vot, për 3.000 apo për 5.000 nuk ka rëndësi. Ne duhet mësohemi kër i humbi zgjedhjet duesh të tërhiqesh një hapë mbrapa dhe të lëshosh rrugë. Ajo ka shku në një parti rivalen matë madhe politike dhe ideologike të lidhës demokratike të Kosovës. Dhe në këtë kontekst zonja Osmani dhe të gjithë qytetarët e Kosovës si kanë dyrë të hapër, por duhet të nënshtrohet një procesit, vjen nga nëndega, të delegoj thjesht gjdo angazhim të soj, por që, si pas deklaratave aja, ka deklaru që i kom dorë rrugët me LDK-n. Dhe këtu nuk ka gjotë keqe, është të drejtë. Ka një deklarat publike ku thot që nëse kjo dhejtësi e LDK-s nuk është më, do të rishqyrtoj paktën kështu prapërsisht. Unë besoj që kur të zgjedhët udhëqësia e reja LDK-s, dhe të ndërtojnë strukturat e reja, po du më besu nga baza dhe si vullnet i antarësis, gjithë se cili duhet të pret një 4 vjetë, si pas normave statutare dhe në respektimit njerëzve dhe të strukturës dhe hierarkisë partijake. Por, fatkesisht, këto 7 vitet e fundit jenë katapultu njerëz. E ka morë prej një adreset saktuar,
e ka fut në 10-shin e parë për deputet, kanë lëbu, kanë qenë ftyrat kryesore mediale dhe kanë dollur si do farë supermenave, apo supermenave të LDK-së, etjera, etjera. Prandaj, kjo praktik, jam shumë i bindun që elektorati, antarësia LDK-së nuk do t'a lejoj dhe nuk do t'a lejoj me dhe ne. Do e ngrisim zërin dhe do t'a thomë mendimin, por do t'bejmë edhe veprime konkrete si struktura. Një pyetje desha edhe për Nasirin edhe për Mili Hoxhën. Nëse Vjos Osmani nuk do t'a bënte këtë çfarë ka bërë, dhe më thonë, të shkonte në një listë me Albin Kurtin, a do t'a kishte kuptuar LDK-ja se në çfarë dërejgje ka ra? Dhe më thonë, me qenë se kjo letargjia e rënjes LDK-s nuk është e sotit. Ka fillu e prej në momentit kër e ka unë Prishtina. Edhe vëdhëm se tash është shumë e dukshme. Dhe më thonë, tash është tepër e dukshme, edhe çka do të kishtë ndonë në që ose Vjos Osmani thjesht kishme najtë një antare bindure e LDK-s, si që ka najtë të zonë Hoxhën, pa qenë kandidatë për deputet, pa shku me kandidu për me Albin Kurtin, cili kishme qenë epilogu, ku kishme qenë LDK-ja, a kishme qenë LDK-ja tu ku është, kishme qenë më mirë, apo kishme pas gjasa për më reformu LDK-ja. Tani? One, dhe më thëmë, po më sta bënd të Vjosa këto, mendoj që LDK-ja kishme ra akoma, kishme qenë letargji, akoma s'kishin me pas forca që kishin me dal edhe me kundështu hapër leadershipin e saj edhe me kërku e reformim. Tane, kjo mund tjetë hipotetike, sepse leadershipin aktual partis e kom kundërshtuar disa herë në veçanti me koalicionin me PDK në vitin 2014 që na ka goditur mas shumë të si LDK, si organizim politik. Thjesht, në vitin 2017 dhe në vitin 2018, 19 në fakt, ishim në opozit. Unifikuam, i bashkërënduam qëndrimet, bëm një opozit normale, konstruktive, po edhe të fort, dhe thjesht, ne i kem transformu edhe ato kërkesat ka herë jo logjiket vetëvendosjes, dhe të ngoqme, dhe e kem bërë një pakt opozitarë, dhe e kem sfidu seriosisht qeverinë e kaluar të Ponit. Çka ndodhi? Vjos Osmani e ka pranu publikisht që ka punu nga viti 2010 që ta afroj LDK-n me VV-n. Dhe tani mu këtu më hapen dilema, jo të vogla. Ishte institucia më e madhe të paktën në terren për paraqitje ke paramediave që duhet bërë koalicioni LDK-VV. Dhe në momentin kur... Po, me njëre, në kuptimin ma pozitiv, në krejt këtë rënje të LDK-s, në krejt këto avantura që ky leadership nën kryetare Isa Mustafës ka qenë Vjos Osmani. Dhe njëhere bëri bujtë madhe, propagandë, media, sulme, se ka votu Isa Mustafën kërë është zhjellë kryeministre tjera tjera, dhe për një dy mujë Isa Mustafa u bë më i miri. Prandaj, ne kemi qenë 4-5 veta në struktura, përfshin edhe zonin Tërmkulli, zëra kritik në këtë drejtim. Prandaj, a kthehet, a nuk kthehet, thjesht letë mbetet në ndërgjegjen e saj, por nga orientimet e saj, nga veprimet e saj, duket që ajo është më shumë e majtë se djathtë. Zëra Tërmkulli, të lutem. Unë, përshëtë, mëse zëtë këtë punë, se nuk mendova se përshëtë këtë këtë qëmë, dhe që me dhe e shtroj shumë drejt këtë qashtje, dhe më thonë këtë pykje. Në fakt, unë e thashe dhe njëherë, që nuk është gjithmonë pojnë të ati vesh me fitu. Unë menoj që LDK-ja, ajo shka shumë esenciale, është me kultivu atë identitetin e vetë. Më thonë identitetin politikë. Njëherë mundet me fitu, njëherë s'fiton. Më thonë, po janë qashtje që, por, këtu është prek identitetin, dhe Vjosa ka prek një identitet. Vjosa ka punu në shkatërimin e LDK-s nga pozicioni i vetëvendosin. Përnda i thash, ka prek në substancë. Kjo prek në substancë është sepse këj mentaliteti që po i qesin njët që i ha pazari, e Vjosa ishte që i han të pazari i momentit, që kryoj, ajo është tjetër muhabet, media e tjera tjera, por janë muhabet e tjera. Dhe antari LDK-s
kur ja kriju në atë frym, që është njësoj, si kur me votu në LDK-n, si e VV-n, sepse Vjosa ishte protagonista kryesore që solli këtë nëndësi, në LDK, kjo është të tale papranoshme, absolutisht e papranoshme. Dhe dhe më thonë, prandaj e thashon e majret, edhe LDD-ja, edhe kushtë që ka dalë tjetër e tjetër, tjetër, është rujtë substanca, që është dhe shofë, është rujtë. Po ta bënte Vjosa, ne parti në vete, dhe po të garante, tjene sigur, nuk do të thosh ato që i thamë, sepse do të konsideraj atë që është rujtë. Në më thonë, e ka rujtë substancën, mirë, ka më spajtime një anë tjetra, e ka vendos me bo një parti politike në vete, fiton, s'fiton, janë që është e tjera. Por kjo me të kryu, ty për një parti e djatë, me kryu, me mëndësin që është kret njësoj, se Ibrahim Rugova, se Albin Kurti, kjo është katastrofal. Kjo është totale papranuar. O, absurdi më i madh që mund të mendohet. Po do mund të shmu, na sa mbilin as për fat. As këto çu. Por janë ideologjikisht edhe të tjera janë dy pole kret kundërta. Nuk për të thotë. Me fut në DDK. Jo pse kjo veshja është më mirë, se është tipike komuniste. Por ajo unë po flas gjithmonë për substancën. Po flas gjithmonë për atë esencën që e mojmë dhe dhe të. Sëpse udheshja, kjo udheshja për të mos ishte, dhe ti pare, të asoj që i thamë, dhe i tani edhe mbydhja, edhe kontroli, edhe tipike komuniste, që nuk dalon shumë dhe më thamë nga tjetë, por, kur prejtë një substancë, atëherë është të gjë problem. Dhe Vjosa e kam thonë dhe pa thamë prapë, e ka kry një misionësoj në shkatrimin e LDK-së, në shkatrimin, në më thamë në dëmtimin, dhe të mtimin serios të të pasë. Une, mendoj që me gjithat fajtuar për shkathimin e LDK-s është Isa Mustafa dhe jo Vjosa Osmani. Tjetër për... Ndoshta, mund të lëmë hapsirë që edhe mund të këtë dhënë kontributën e soj këtoj. Sigurisht, a përshjet shumë qartë që bashkimi soj me Albin Kurtin ka kryu sinergji. Të më thonë, sinergji, e bëse e kuptoni fjallën, është kur 2 e 3 bojnë 5 në matematikë, po në politikë mund me bo dhe 7 dhe 8 dhe 11, kretë që e qëmë mi 5 është sinergji. Edhe, po, bashkimi saj edhe me Albin Kurtin e ka ndryshua dhe vetë vendosjen. Ju e keni po, për shemëll, në fushatën e kaluar, vetë vendosje ka pasë e ka pas fushatën komplet kuqezi, kurse tash e ka pas të përzim, verë dhe kalëtër kuqezi. Në rastet caktuar. Po, në ndërkohë që, jo, mëse ku konë Vjosa ka pas edhe verë dhe kalëtër, kurse në ato aktivitetet që ka marë pjesë, Vjosa, kurse në anën tjetër, LDK-ja, në fushatën, kur ishte kandidatë për kryeministë Vjosa, e kishte komplet fushatën verë dhe kalëtër. Në ndërkohë, tani që në këto zgjedhje fundit, që nuk ishte Vjosa, LDK-ja e përziti, e bënë herë, verë dhe kaltër e kuqezi, dhe më thonë ishte gati gjithë kundë. Kështë që kjo, nuk është që ajo ka humbë shumë prej identitetit të saj si profil politik me shkure në vetëvendose. Vërtet që kjo shkurja saj e ka vun duke ato shkatrimin e LDK-s. Por, unë nuk mund të them që Vjosa ka shkatru. Vjosa veç e ka qitë pasqyrën me pae ma mirë LDK-ja se ku ndodhe dhe që apën gjetë me to antarësia e LDK-s edhe mbar edhe të gjithë të tjerët. Po, mdoj, kërë nuk mund ta për vetën time duke parë kështu nga jashtë, ndoshta tashme me leoti e këshyrë nga brenda dhe sigurisht që e ka një pjesë të mleftë të saj aty për gjitha të se ajo ka qenë aktiviste që nga ditët e para të LDK-s dhe shkatrimi një partije sigurisht ku ti e ka argjuar jetën gati 30 vjetë në të, është të dhamshme për disa. Ndikuj naturisht që s'kanë kontribuve për partin edhe që e në ardhve që kanë përfitu për partis, po jo dhe nuk kanë pasur ndonjë aktivitet aty,
sigur që nuk ju dham punë modhe, thot u shkatru LDK, dalin në një parti tjetër edhe po. Edhe vazhdoi. Dhe jemi drejt përfundimit, por përpara se të përfundojmë, zonja Tërmkolli. Tu kisha lut. Pajtohem që jo, shit, simbolikat mund të kenë një rol, për shembull, por janë më tepër çështje të propagandës. Un kjo nuk jep më kuptues se vëja të ndryshuar, dashë vija sa pas të ndryshuar vën. Për mua nuk është një argument, domethënë që është ndryshuar vëja. Mirë, kam përdor si metoda, domethënë si në këtë fushatë të tjera. Sa kanë ndryshuar vëja tek pritet më pa. Zona tën ku po. Morja për shembull nuk po di s'ka dorë rezultat zyrtar, po unë e lexova tash po besohet më këtyne portaleve se edhe besoj që është rasti i mirë të me bë apel prej Parlamentit të Kosovës dhe qeverisë me nxjerr ligjin që me i vuë portalet në ligj edhe që ato që s'janë të regjistrume me ndjek policia, sepse unë u mbyta për shkakun të shkuën policia me lajmërua për shpifjet që bëjnë me shtrembim deklaratave, shpifje në emrin tim etj. Shko, këshyre gjoja të del një portal atje në Suedi, një tjetër del jo në Prishtinë, një tjetër në Shkupë, një tjetër jetën, që meren me kësë gjëra dhe unë tash, sot e mësova për shambull që me lehati nuk pas ka, nuk shenë ka kandidu për kryetare të... As do t'i rrugova me gjasë nuk edhe, keni kandidata. Që që mirë po unë një gjithë të tjilë e kam lezu, edhe tash mirë që e demantoj, po nuk... është thjesht po frasë 2 vit më bën shpjegime dhe më ndryshuat deklarata dhe nuk asnjë janë lajmëru, sonte ju bëna një reagim më shumë mirë që jo dha rasti zona Tërmkolli. Tash për shembull mirë bot po. Tash për shembull kur po shkon atje në polici po thotë do të më bë padi private, në ndërkohë që domën që po ta shkakton, domethënë një shpifje të tillë është e parikuperueshme. Dhe dikush mundet më dal me të vrarë për një deklaratë që ti nuk e ke bo, edhe kështu që kjo absolutisht kjo gjë duhet në mënyrë urgjente të rregullohet dhe sepse tashmë gazetat s'po putohen, tash krejt janë të dalë me online me portale, edhe është nuk duhet me shku mrapa pa mundoj kohës, duhet me nga ligji me qenë Zonja Tërmkolli, përpara se ta përfundojmë këtë lidhje, një pyetje kam. Si e sheh LDK-n tash në të ardhmen në krijimin e institucioneve të reja? Edhe këtë disha ta them, domethënë, Vjosa ka fituar 200.000 vota, domethënë, nëse është e vërtetë kjo se tash për çfarë thotë po bëhet. Edhe ato 200.000 vota nuk janë veç votat e LDK-s. Janë edhe votat e antarësisë së vetëvendosjes, të cilët e kanë që tregon se nuk është thjesht një, se të them, një tradhti e Vjosës ka Albin Kurti, po është edhe një transformim i vetëvendosjes në kuptimin e, domethënë, marrjes së cilësive të cilat i ka bërë profili politik i Vjosës si një ish LDK-iste në këtë subjekt politik. Zonja Tërmkolli, ka mundësi të lutem një përgjigje? Që kësha lut pak më shkurt për shkak të mundësive kohore, sepse jemi në limitet e kohës. Do të thotë, si e sheh LDK-n në krimin e institucioneve? Do të qëndroj në opozit, apo të bashkohet eventualisht një qeverie të krijuar nga Zoti Kurti? Puna por, Vjosa, do të shihe sa ka fitu vota vetëm po të formon të parti politike. Gjithë që ta tjetër është vesh psikozim, kur gjithë tjetër, absolutisht. Vetëm atëherë kesh me opa sa vota i ka fitu. A i ka një fitu 50.000, 500.000, 100.000. Por, a do të me shep, institucionet do të me themelu. Vetëm do, si a me Albin Kurtin, i ka bojkotu kret vendimet për mëna, për themelimin e shtetit, dhe mos flasim edhe për formimin e institucionet e tjere. Nuk me nëjshë është njërë me këpju Albinin, ka të atilë që tojnë përja këthejmë ashtu që ishtë në ka bojë neve me zhuga zlët qëllë se njona tjetra. Me në që është interes e shtetet, që ne tash jemi tash në këto që në pikpomje ma të gjonë janë shumë dëvogla, interesi Serbia po shkonë shumë për para, në shumë zonë, jo vetë Serbia, po edhe të tjerë, këmi me shumë rapa në shumë aspekte, edhe zhvillimuar edhe aspekte tjera, prandaj ne do të me
do të jemi shumë vetëdijshëm ku jemi edhe ku po dojmë bashku. Nuk e di tash çfarë orientimi, çfarë do të marrë Albini, po këta kanë garantuar se i bojnë vetë institucionet, kështu që nuk besoj që kanë më pas nevojë për të tjerë, por ajo që di me, edhe që që më nëse duhet me thonë është, institucionet duhet me të bëllu, absolutisht shtetit duhet me funksionu. A ka, a duhet ketë LDK-ja vota në kuvend për ta mbështetur Vjosa Osmanin për presidente? Është që është e krejtë e vendimeve tyna. Është që është e vendimeve të... nuk e di kush ka me marë vendime tash. Mëse po thonë jemi dorveç, po... Faktikisht si pas juve, është pytja... Po të ishe deputete, mire e thazë të spajin. Po në di po që institucionet duhet me themelu. Institucionet, shtetet duhet me funksionu. Falenderoj shumë për kontributin dhe kohën që ndatë për këtë emision, zonja Tërmkolli. E vlerësoj shumë. Faleminderit, faleminderit ju. Natën e mirë. Natën e mirë. Zoti Rugova, si e shihni ju LDK-n në krimin e institucioneve? Duhet të jetë pjesë e qeverisë, nuk duhet të jetë pjesë e qeverisë? Pa diskutim që LDK-ja duhet i kthehet vetvetes, duhet ta bëjë një opozitë me potencialin e numrin e deputetëve që do ta ketë në legjislaturën e re të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Unë konsideroj që për vendimet e ardhshme të grupit parlamentar të LDK-s, duhet vendos kryetari i ri, i zgjedhur me votë në sheft, leadership i ri i partisë në koordinim të plot me grupin parlamentar dhe me vullnetin e deputetve të zgjedhur, se te e fundit, vota një deputetit ja garanton edhe kushtetuta, lirinë e votimit dhe drejtën e votimit si mendon ai, sepse ai e ka marrë besimin e popullit apo të qytetarit. Në parim, Lidha Demokratike e Kosovës kur nuk ka qenë frenuese apo bllokuese e ndërtimit të institucioneve shtetërore të Kosovës, vërtet na presht si sfida shumë serioze, gjendja me pandeminë, restriksionet buxhetore. Zgjedhja e presidentit të ri. Ka vota LDK-ja për Vjosa Osmanin? A duhet tani edhe një herë duhet të jetë një koordinim i mirë, racional. Nuk jemi për bllokimin e krimit të institucioneve. Unë po tesha unë deputet. Unë do të qëndroja në sol, do e bëja kforumin, mbase nuk do ta votoja sepse ja ka dhënë një goditje partisë. Definitivisht dhe kjo nuk don koment. Është bërë pjesë e një partie konceptualisht edhe ideologikisht kundërt me partin, zgjedhën institucionet e vendit dhe thjesht populli e ka votu vetë vendosin dhe Albin Kurtin. T'ja vapi mundësin të shohim si e qeverisin vendin këta. Si ju duket kjo ideja nëse do të krijojnë institucionet duke qenë Albin Kurti kryeministër, Glauko Njufca eventualisht kryetari kuvendit dhe Vjosa Osmani presidente? Tani, ata e kanë fituar garen. Dhe është mirë që të gjitha partit t'ja u bëjmë këforumin, po t'i lëmë vetë qeverisin. Të shohim sepse kanë paralajmëru referendum, një farë revolu apo evolucioni zhvillimore tjera tjera që nga programi apo koncepti që ata e kanë paraqitur se si do t'a qeverisin Kosovën, lë shumë për të dëqiruar si pas meje, por unë e uroj që i gjithë këj vullnet qytetar del mirë për Kosovën dhe për perspektive në saj. Zoti Rugova, Zoti Svaji, unë ju falenderoj shumë për kohën dhe kontributin që datë në këtë emision. Faleminderit. Po ashtu shikues të nderuar, ju falenderoj për vëmendjen që na kushtuat. Natën e mirë.